Personi dënuar me 30 vite në një burg federal për sulmin me çekiç ndaj bashkëshortit të ish kryetares së dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi. U dënua të martën me burgim të përjetshëm pa mundësinë e lirimit me kusht pas një gjyqi të veçantë shtetëror. Në muajin qershor, një juri në San Francisco e shpalli fajtor të pandehurin David DePape. Nën akuza ku përfshihen edhe rrëmbimi me dhunë dhe sulmi ndaj një antari të familjes së një zyrtari federal. Për para shpalljes së dënimit të sulmuesit me burgim të përjetshëm në akuzën për rrëmbim, gjykatës i hodhi poshtë argumentet e avokatëve mbrojtës për një gjykim të ri shtetëror për sulmet e vitit 2022, ndaj Paul Pelosi, i cili në atë kohë ishte 82 vjeç. Sulmuesi kur nuk mund të lirohet me kusht ta gjykatësi ndërsa shpalli vendimin. Unë nuk ndjej simpati për ju, ndjej simpati për viktimën në këtë rast, i cili është me fat që është gjallë, tha më pas gjykatësi. Avokati Adam Lipson i kishte kërkuar gjykatësi Dorfman që të merrte në konsiderat shëndetin mendor dhe izolimin e të pandehurit, çka e kishte bërë klientin e tij të ndjeshëm ndaj propagandës në internet. Në një sulm të motivuar politikisht, David hyri me forcë në shtëpinë e zonjës Pelosi në San Francisco në 28 tetor 2022, një javë përpara zgjedhjeve të atij viti për Kongresin Amerikan. Në kohën e sulmit, zonja Pelosi ndodhi në Washington. I pandehuri pranoi gjatë gjyqit se qëllimi i tij ishte të merrte peng Pelosin, e cila atëherë ishte kryetare e dhomës së përfaqësuesve, zyrtarja e dytë më e lartë në radhë për presidencën e Shteteve të Bashkuara. 44-vjeçari goditi bashkëshortin e saj me çekiç në kokë, përpara se policia të mbërrinte në vend ngjarje dhe ta neutralizonte. 82-vjeçari pësoi frakturë në kafkë dhe lëndime të tjera që i kanë lënë pasoja, sikurse shprehej ai. Në një letër dërguar gjykatëses përpara vendimit të majt, Pelosi tha se vazhdon të ketë marrë mend probleme me ekuilibrin dhe dëmtime të fijeve nervore në dorën e majt.